Zani Çaushi, heroi apo turpi i Vlorës, nga Elton Qyno. Ky që po shihni në këto pamje të rënda, quhet Myrteza Çaushi, i konsideruar në media nga periudha e vitit 1997 në vijim si forti i Vlorës, i dënuar disa herë nga drejtësia shqiptare dhe aktualisht vuan dënimin me burgim të përjetshëm në burgun e sigurisë së lartë në Drenov të Korçës. Myrteza Çaushi, ose siç e njohin shkurtimisht shumica e njerëzve me emrin Zani, mësohet se peshën e rënd të prangave fillimisht e ka provuar nga policia helene, e cila ka arrestuar përpara vitit 1997, duke bërë që i forti i Vlorës të dënohet me 101 vit të burgim për akuzën e vrasjes. Por për këtë dënim kapital të drejtësisë greke për Zani Çaushin, në Shqipëri nuk ka asnjë të dhënë faktike. Kjo pasi vet pala greke nuk rezulton tek e cila autoriteteve shqiptare kërkesën për njohjen e vendimit për dënimin e këtij personi. Kështu që dënimi me 101 vit të burgimit Zani Çaushit nga drejtësia helene, nëse është i vërtet, duket se ka mbetur në arshivat e këtij shteti si relike. Informacionet operative të policisë kriminale flasin se Myrteza Çaushi teksa ndodhi në burg ka arritur të mësoj mirë gjuhën greke. Pas shfrytëzimit të situatave dhe duke kapur në befasi rojet e burgut në Greqi, Çaushi ka mundur të ratisë nga qelia dhe më pas të gjejë strehim në qytetin e tij të lindjes në Vlorë. Gjatë qëndrimit në lagjen Çole në Vlorë, Myrteza Çaushi krijoi grupimin e vet, me djem të rinj nga Vlora dhe thuhet se aktiviteti i parë kriminal i tij dhe që i ka dhënë përfitime financiare ka qenë kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Viti 1997, Myrteza Çaushin e gjeti mes një Vlore që zgjente nga bandat kriminale, protestave kundër regjimit të Sali Berishës, firmat piramidale dhe traficet e paligjshme, por mbi të gjitha, hapjes së depove të armatimit. Shtrenja në duar e armatimit të kalibrave të ndryshëm dhe kapja e anijeve të flotës luftarake detare në bazën e Pashalimanit nga banda e Myrteza Çaushit krijoi mundësi të arta për trafikimin e drogës dhe e klandestinëve me mjetet e ushtrisë drejt Italisë. Ishte e periudhë kur policia e Vlorës, prokuroria dhe shërbimi informativ kombëtar nuk ekzistonin dhe për bandën e Zani Çaushit këto institucione nuk shfaqnin asnjë problem. Problemi më shqetësues për Zani Çaushin ishin dy grupet rivale, si ai i Gazmend Brakës ose si që njëtë ndryshe me Novkën Gajaj dhe grupi Artur Shehut, personi larguar për disa vitesh nga Vlora dhe sot jetoni qetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të dyja këto grupe rivalizonin grupin e Myrteza Çaushit në bizneset e palishme dhe ishin përfshirë në një seri atentatesh të shumta, duke prodhuar mjaft viktima, kaos dhe pasiguri në qytet. Të trija grupet kishin një qëndrim dhe bindje politike ku grupi që drejtohej nga Myrteza Çaushi shfaqi hapur qëndrimin e tij për Komitetin e Shpëtimit në Vlorë, Parti Socialiste dhe armisin e egrë ndaj Sali Berishës. Së shtetit dhe, e shi band gangsterës. Si s'ka i shtantë, si s'ka i në gangster banda? Edhe unë gangster jam i të si zemi. Si pinë në gangster auk alës. Për bëj luft me gangsterin Berishën. Dërsa grupi i drejtuar nga Gaxhaj ishte i pozicionuar në përkrahje të Partisë Demokratike, por i zhytur në mjaft krimet e egrë në këtë qytet. Disi më i veçuar dhe moderuar ka qenë grupimi Artur Shehut, që në atë periudhë në Vlorë mësohet se përkrahte monarkinë Leka Zokut, që sapo kishte mbritur në Shqipëri. Këto dy grupe, në rivalitet me Myrteza Çaushin, nuk ndaheshin vetëm në bindjet dhe qëndrimet e tyre politike, por shkak i kësaj ndasie, ishin dhe interesat ekonomike dhe hasmëritë e lindura për shkak të serive të vrasjeve. I mbështetur nga Komiteti i Shpëtimit në Vlorë dhe Partia Socialiste asaj kohe, grupimi Myrteza Çaushit mori revanshin duke fituar mjaft territor dhe ndikim në qytet. Fama dhe leadershipi i Myrteza Çaushit arriti kulmin kur i rrethuar nga anëtarët e bandës së tij në Vlorë dhe të armatosur mirë, jepte intervista për agjensi prestigjioze lajmesh të njohura si në Greqi, Itali, Gjermani dhe deri tek prestigjioze amerikane Associated Press. Madje Zani Çaushi në këto intervista shfaqte opinionin dhe shqetësimin e tij për votime që do të kryeshin, duke shpalosur dhe bashkëpunimin e njerëzve të tij të armatosur me policinë e shtetit. Banda e Zanit dhe policia e shtetit në Vlorë ishin kthyer në rresht kolon me njëra tjetrën. Problemi është që të bëhen në votimet, të vijë qeveria re. Ne do bashkunojmë me policinë, gjithë popullin bashkë, të zhdukim kriminalët. Ky personazh kulmin e arriti gjatë pritjes në Vlorë të Romano Protit, i cili mbërriti në Shqipëri si negociator. Por pavarësisht se në publik Zani Çaushi shfaqej si Robin Hood, përmbajtës dhe garantues i rendit publik në Vlorë, nga ana tjetër, ai dhe banda e tij shfaqej tepër terrorizuese në qytet, duke u përfshirë në një seri krimesh të rënda, nga vrasje e rrëmbime personi. Si pasojë e këtyre krimeve, situata penale e Myrteza Çaushit kishte filluar të rrëshqiste dhe vështirësohej, por me gjithë ngatësinë instancave shtetërore të asaj kohe,
Më 27 shtator 1997, zëni i Vlorës ka ndjer peshën e parë të prangosjes nga policia e shtetit. Shteti filloi të lëviz, duke mos i konsideruar më aleat këto celula kriminale që terrorizonin Vlorën. Pikrisht në këtë datë, zëni Çaush ishte arrestuar nga forcat e Briskut dhe bashkë me kapun e grupit, në pranga përfunduan disa prej antarëve si Dorian Saliu, Hajir Hiraj, Renato Çerçisi, Skertjan Bajrami, Leonardi Drisi, Brahim Recepi, Gjik Gërduqi, vllai i tij Kastriot Gërduqi, Skerdjan Bajrami, Edmond Dule, Afrim Rami që njihej me novkën Luciano, Ferdinand Tafili, Renato Sadiku, i njohur ndryshe me novkën Lerka, Pëllum Bajramin dhe Taulant Shyti. Në total, 16 persona të arrestuar, të cilët u transportuan me urgjencë në burgun 313 në Tiranë, pasi procesi gjyqësor do zhvillohej në Tiranë dhe jo në Vlorë për arsye sigurie. Akuzat që kishte ngritur prokuroria e Tiranës për 16 persona të arrestuar, përfshirë dhe kapën e grupit Mirteza Çaushit, ishin krijimi i bandës armatosur, kryerjes së krimeve nga banda e armatosur si vrasjen e Benard Duçkës, Niko Burakut, Neritan Dendikut, Edmond Detnikës, rrëmbimin e biznesmenëve Artur Gjosha, Pëllum Petriti, që zotronte në atë kohë rrobaqepsinë më të madhe në Vlorë, Fotokolës, Sokol Kamberit, përdhunimin e disa vajzave dhe akuza e fundit ishte ajo e mbajtjes pa leje të armëve luftarake. Çështjen penale e përfaqësonte prokurori Xhevat Hana, i cili që ditën e parë që ishte emëruar prokuror më 4 tetor 1997, ishte caktuar të hetonte dhe përfaqësonte në qyq dosjen e bandës së Mirteza Çaushit. Xhevat Hana analizoi aktet hetimore dhe pas një serie proceses gjyqësore, më 8 mars 1999 doli në pretendë duke tërhequr akuzat e rënda për pjesën më të madhe të anëtarëve të grupit, përfshirë dhe Mirteza Çaushin. Akuzat si vrasje, vjedhje, grabitje, plagosje, ushtrim dhune dhe përdhunime pushuan se ekzistuari pasi sipas prokurorit nuk u provuan dhe rezultuan të pafaktuara. Prokurori Hana theksoi dhe rënien e akuzës kryesore ndaj Zanit, atë të krijimit të grupeve të armatosura. Sipas prokurorit Hana, Zani nuk ka krijuar asnjë grup terrorist. Pas kësaj pretendse, më 22 mars 1999, Mirteza Çaushi u dënua nga gjykata e Tiranës me 3 vite burgim dhe pushimin e akuzave të tjera. Zani doli nga burgu me një herë pas dënjes së vendimit, ndërkohë prokurori Xhevat Hana, që kishte kërkuar një mas të tillë dënimi dhe kishte urdhëruar rrëzimin e akuzave të rënda, 4 muaj më pas, më datë 4 korrik 1999, është shkarkuar me dekret nga ish-presidenti i Republikës Recep Mejdani. Mirteza Çaushi, tashmë ende i lirë dhe shfaqi në intervista përballë gazetarëve të kohës. Por teksa ishte liruar në muajin mars 1999, nuk kanë kaluar shumë muaj dhe sërish në vitin 1999, Mirteza Çaushi arrestohet për një vrasje të trefisht të ndodhur më 2 gusht 1999 në Vlorë. Pikërisht në këtë ngjarje, Mirteza Çaushi së bashku me Afrim Ramin, ose siç njihet ndryshe me novkën Luciano, kanë shkuar në lokalin e një tjetër të fortit në Vlorë, Artur Shehu, dhe kanë qelluar në drejtim të Robert Shehut, Luan Bedinit, duke i lënë të dy të vdekur në vend. I vdekur në këtë atentat kanë mbetur dhe miku i Zanit, Luciano, ndërsa të plagosur kanë mbetur Mirteza Çaushi dhe Arben Llanaj. Por teksa Mirteza Çaushi u arrestua për këtë krim të rënd dhe mbahej në ambiente të paraburgimit në Tiranë, në datën 21 prill 2000, gjykata e lartë ka vendosur prishjen e vendimit të datës 22 mars 1999, ku Zani ishte dënuar me 3 vite burgim dhe kthimin e çështjes për rigjykim në gjykatën e shkallës së parë. Ky proces gjyqësor nisi 3 vjet pasi Zani Çaushi ishte arrestuar. Në vendimin e gjykatës përmendeshin edhe emrat e ushtarëve të grupit, shumica të vrarë, dhe vetëm 4 të mbetur gjallë. Pëllum Bajrami, vdekur, Renato Sadiku, vdekur, Leonardi Drizi ose Dursaku, vdekur, Taulant Shyti, vdekur, Ferdinand Tafili, vdekur, Kastriot Gërduqi, Gjik Gërduqi, Edmond Dule, Afrim Rami, ndërsa kishin mundur të mbjetonin Skerdjan Bajrami, Hajir Hiraj, Dorian Saliu apo Edison Mamo dhe kapoja Mirteza Çaushi. Pas 9 vite gjykim në gjykatën e Tiranës, më 2 shkurt 2009, i forti i Vlorës Mirteza Çaushi shpallet fajtor dhe dënohet me 18 vjet heqje lirie për akuzën e krijimit të bandës armatosur dhe organizatës kriminale, rrëmbimin e biznesmenit Fotokola, ndërsa u shpalli pafajshëm për akuzat e tjera të vrasjes së Bernard Duçkës, Niko Burakut, Neritan Dendikut, Edmond Dednikës dhe rrëmbimin e biznesmenve Artur Gjosha, Pëllum Petriti dhe Sokol Kamberit. Ndërkohë, paralelisht me këtë gjyq në gjykatën e Tiranës zhvillohej edhe një gjyq i dytë kundër Mirteza Çaushit, i cili akuzohej për atentatin ndaj Artur Shehut dhe vrasjen e dy miqve të tij, Robert Shehu, Luan Bedini dhe plagosjen e Arben Llanajt. Për këtë ngjarje, Mirteza Çaushi është dënuar me burgim të përjetshëm. Të dy vendimet e dënimit të Zanit Çaushit janë ankuar prej tij në gjykatën e lartë, por trupa gjyqësore në datën 8 shkurt 2013 ka proceduar me mospranim të gjykimit të rekursit.
Që prej kësaj date, shpresat e Myrteza Çaushit, mbretit Vlorës, apo si që quante vetë ndryshe si kryeministri i Jugut, u zbehën jo vetëm për të marrë parfajsin, por dhe për të dalë nga burgu. Zani Vlorës transferohet nga ambientet e paraburgimit në Tiranë në burgun e sigurisë lartë në Burrel. Një burg ky me kushte shumë të vështira higjienike, ku shumë të dënuar e identifikojnë me shprehjen Burrel, aty ku hyn e nuk del. Por ndërkohë, gjatë gjykimit për të tjerët, u sollën sërish certifikata vdekje edhe për 5 të tjerë dhe përkatësisht Pëllum Bajramin, Renato Sadikun, Leonard Idrizin, Taulant Shytin, Ferdinand Tafilin.